edhe është një debat, dikund është dëgjuar në domjetet informimit, është hapur një front që të themi që thonë që nuk është praktika e mirë, nuk është bërë dhe i tash, nuk është përfil normat për mbjellin e që ka me doni për ju në pëmishtën e juj, si është? Së mujte me këptu edhe njerë. Ka dalë një zë që pëmishtët nuk është dashtë mbjellur në këto distanca, arat, dhe i tash kanë qenë dështime, shka po dionë edhe tash si në dikund i zonë, dhe gju, dështimi juj. Cilë tjenë ata? Nuk që ne dolin, po. Ne dolin në të balafacioni me mua. Do të thotë në pëmishtën e juve është gjithë jo vetëm timen, po i kam mbi 160 hektar, asë një nuk është i dështum. Ata eksperta hi që folin atë drejtim, veç pyte sa fidon e kinë rrungët e. Ose kam morin paga ata që me bot dizinformata. Do të thotë nuk qëndrojnë ato? Qëndrojnë hiq, absolutisht. Absolutisht. A jenë ata eksperta, kvazi eksperta, apo ju si jeni ju? Unë jam vetëm hipërmer. Po kam specializu me vetëm për orë. 7 vjetë i kam bo hirruktim të orës, deri kam im për me mbjellë. Po shkolla jo është, mësim është? Po së një thamë shkollë, se s'kam që i diplomë, ama për orë nuk jadho dorën asë kujna. Ku gudzën e me thonë që nuk i përshtatë të tuka Kosovës orës? Jo, është fjolla për distanca, të është fjolla. Ku është për distanca? Ku unë i distanca të dojnë, 8 me 6. Unë e kam shku 8 me 4, për arsye, për me morë kilogram dhe vitin e 15, apo të 20. Edhe një në fidane e jeki. A pet koridori bëhet 8 me 6. Unë e veç këpëdu kilogram të arës. Qka damton tukën ma shumë? Njëtën punë e bëjë. Njëte në itje e baj, unë e fitoj kilogram. Dhe këto praktika kultivu se të mbjeljes, të rrites, shkollë tash si pas leonit. Unë i një dhe shumë shok që i ngatrojnë distancët. Dikun shtot 5 me 6, dikun e një 6 me 7. Edhe 6 me 7, qërë e s'ka një fidan mas 15 vite pa hek. Pa hek, mit 200 fidone nuk gudzojnë më mjellë mrena aktarit nëse shkojnë me standarte të përhershme. Mit 200 fidone nuk gudzojnë më mjellë mrena aktarit. Nëse dëmë është dalë jashtë të standarteve që këmë shku vetë. Edhe e praktikoja dhamë, atë nuk i bi pishmanë se e mbroj. Këtë që ka thamë e mbroj. Pse e mbroj? Se në fitoj kilogram hi mrena këty në metra 4 orë. Edhe fitoj kilogram, edhe fitoj në trup, në dru, mas 15 vite. Për 15 vite, kja duhet me shku 700 kilogram. E që një fidan. Ku Azerbejgjoni mjel pa nol, shteti financon të fërmerët. Ja bjen fidanët i vetë i merë për i Turqiz, financon nola t'yne, për me buh kilogram ata thara mas 5 vite hi me këtu shtetit. Shteti ju në qëtë barjera. Dhe ka mjaft Kosova për arra? Ka mjaft. Ka tuk mjaft në këtë mëshjetis. A do në tuk klasit 4, 5, klasit par, klasit 2? Kom të gjuqë nuk në luginat lumeve përshka? Veç vetëm përshka të mjeglove dhe ngrica pranverua, se ngrica shkujnë mbas lumeve në pranverë. Që i tëjmë fjallën hëj popullore bryma. Ato mujnë me lëndu frutin edhe mund me ja qitë në tokë. Rëth lëmeve, tjera pjesë gjdo kënë vanë. Nuk ka tukë keshë në Kosovë. Ska tukë keshë në Kosovë. Edhe kemë, o fatë barësështë që vëzoti që ka ditë me falë këtë natyre, këtë tukë në Kosovë, që cilësien e allë se kemë nishë në Evropë. Nishë në Evropë. Asë së në kapë cilësien e orës Greku, asë Shqipëria, në preashtim Dibrës, Korqës, Tropojës. Asë Turqia që ka orë që në leja dhe pej Turqis. Asë Turqia se hitë Turqia me të regu drejtën ka lakshti shumë. Ka një kualitet të orës tjetër në zërë. Edhe pëso qëndar kja, qëndar ata mjellin, o tjetër kualitet i unë, tjetër në i tjune. Do të thotë nuk është pak
krekosje, që pak patriotizëm, që ta lavdojmë prodhimin ton, po është dokumentume kjo, me kjo faktume. Kjo është dokumentume, kompos pej Ankaras, ekspertat të bujësis, për çkak që unë i marrë fidonet e patentume. Tja u bajdo diso farmerve, me dje. Fidonet e bitë të patentume. Ankaraja qyshe kanë nënshkru për mes Kalifornisa të fermert të shartimi, po të njët ekspertat bujtësis të Ankaras, vjeti kam posë në plantacionet, gjitha plantacionet, ka i kumë nru orat. Kemi qenë edhe na disa herë pak me kamerë, me bujke, me kësini, kemë marë disa opinionet ty në do seminarët që kemë majtë me ta. Po. Edhe tash donë të thotë që është kjo një gusht. Pepentarve që ka të thot kjo, po Kosovën a nuk ka eksperta, apo jo eksperta gjysmak? Kam hos të me emën zdo t'abaj, as ato që i ka sil fidonet, as të aj që i ka mbil, po janë gjerdët e këtor një vend, 30 plus 30, ku i ka vitin e 5, gjendja fidonet vo, sikur të mijat vitit 8, as një orë se ka pas. As një orë. O të mera. Se ai zotnia flen me ëndër që ka investu në orra, mbi këqyrën e ka perfekt, ma mirë ndoshta si kur të unë që do, i ka pëntuar të ka vitin e ka kret, asë një orë, se varit variteti, loj orës. Për me bërë sinkron këtë bised, ha. Kemi edhe një dokument, apo një shembul që e ilustron këte është, pëmisht janë në Zajqec, pëmtarë të Kosovës, ekspertat eminent, kanë thënë që atje nuk ka kushte për kultivime të mollës, ndërkësh atje, pronart, 20 hektar janë eksportus. Mollat e Zajqecit shkojnë në Gjermani, mollat e Zajqecit shkojnë në Sloveni, në Gjermani, pikrisht me rekomandimet e ekspertve të atjeshëm se aty janë kushtet ideale, ndërkësh ekspertat tonë kanë thënë është naltësia midetare 1000 metra dhe nuk rriten pent, nuk rriten ato dhe tash janë molla shumë cilësore, pikrisht, së ku kjo që thoni ju që arra është e krasit parë, nuk mund të krasuat asë me Greqis, asë me Turqis. Së mund të jemë shumë krasu. Kohin një loj, një shie, ko shqeqer, ko indyr, që pak vende e kanë. Unë e thash në preja shtim, e kemë tropuja, e ka kualitetin e njëjtë, e ka dibra, edhe e ka korqa. Tjerat vene nuk kanë, se kanë rruve dhe në Shqipëri, bidone. Kanë që, kanë oso, janë zhvillu, ketë okej. Okay. Oso Ulcina, ose hiti shka, Kosova i kohi para mosat mungu mu, asë një plomë si kësha lo pa orë dhe lejthi. A ka tjera përveç që ndlerë fitone tjera? Po, janë edhe 26 loja tjera. Nga vinë ato ka kanë burimin? Kretë vinë nga Turqia. Po, ka dhe diska që vjen edhe pi. Vinë edhe pe i kushilokit më që më do bili i kompost, njerë që kanë thonë, jo, unë du mi morë pe i Serbijës se e kemë klime në njajtë. Me Serbi. Dhe veç që kesh, a thash po, zgjate se jena frekë që jena do. Do shta dhe fidoni të flasë në Serbisht. Se unë frekë që jena do, thash për tyre. Thash e në kam e të besë. Edhe prodhimin, do shta ati... A me mujtë asni kimikata, preparata, pesticide, diçka së marrë nga Serbia. Nuk më lijojnë, se në kretë mjetë i kësha sjellë nga Turqia. Po së më lijojnë, i duhet me nëzirë hitë lisenza tjera, duhet me nëzirë ato, duhet ato, 100.000 letra, dikusht tjetë ka para ma shumë të ati, mas janë sho, se duhet marrë. E tash, 300-200 kg për Shqipëri nuk lejon administrata me shku atje, ndërkash nëse të hapet kufini me Serbinë. Jo mërim kanë lutë për që këmë qëmë. A ki kufizime atje? Jo, s'kanë kufizime. Me kamion do të thotë, më shleper më nush me qëmë. S'ka kufizime, absolutisht. S'kanë kufizime, gjve që a ki me qëmë nëna. Shqipëria bënë barjerë 200... Kanë orë para 4 vite, kanë morë fidonet i kanë qëmë nëna. Kënë Serbihin 100 lërë, kushtonë 14 euro. 14 euro, njëti në vene morëm fidonin, 14 euro shetaj zotnija në Serbi, Serbë kanë orë dhe kanë morë këtu, edhe i kanë qëmë nëna. Edhe më thojnë hishqiptarët të Kosovës, dojnë, jo në Serbia në fidonët më lirë. Unë hishë së në kuptajnë, së në kuptajnë. Pra, po themi, është absurde, 200-300 kg për Shqipëri, po. Këtu 2-3 ma unë asë thetë kush, jo, yes. 10, 20, 30, veç a ke, s'ke, yes, u fizim? S'ke, s'ko knena, s'ko.
Nes kam qatë punoj.